10 lajme të tilla të rreme shpërndahen çdo ditë në përfaqe të ndryshme në rrjetet sociale në Kosovë. Mentor Hoxha nga organizata Fact Checker tha për zërin e Amerikës se numri i faqeve që shpërndajnë lajme të tilla është rritur dukshëm pas shpalljes së zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të 14 shkurtit në Kosovë. Ku audienca varion nga 500.000 dhe tepër, ku kemi raste, ku kemi atë shumë shpëndarit të faqe, ku një audiencë prinë dyku mbi 3 milion, që ka dhe thot kjo që të njëti lajmë shihet me 10 herët nga i njëti person, duke mos harruar në këtë rast që këto faqe sponsorizojnë dhe lajmet e tillë. Ai thot se individët që përhapin këto lajme përdorin kryesisht 3 elemente për të tërhequr vëmendjen e lexuesit. Tentativa e faqen mashtruese për të rritur faqen është duke shfrytzuar motivet patriotike, duke shfrytzuar motivet fetare dhe duke shfrytzuar, do të shohim në rastin konkret, duke shfrytzuar dhe motivin e ndjeshmërisë prindore. Këto janë tri, të themi, elementet, motivet të cilat tentohet të shfrytzohet nga këto faqe mashtruese për të rritur tek audienca dhe më pastaj në mes të rreshtave tentojnë të japin dy mesazhe. Mesazhin se kush është personi i mirë me ato motive dhe kush është personi i keq. Zakonisht përdoren format të cilat krijojnë ngarkesa emocionale edhe janë të thjeshta, janë sipërfaqësore në mënyrë që një pjesë sa më e madhe popullsisë ti pranoj ato, pra janë, kanë kapitale simbolike, kanë formulimet të tila që t'jenë, pra që të prezentohen si të vërteta absolute. Zoti Hoxha thot se edhe partit politike në Kosovë po i shfrytzojnë lajmet e rreme për të shtyrë përpara ideologjitë e tyre. Një situatë e tillë, sipas shefit të departamentit të gazetarisë në Universitetin e Prishtinës, Muhamet Jahiri, rrezikon të ndikojë vendimarrjen e votuesve në zgjedhjet e 14 shkurtit. Këtë rritje kemi të jashtëzakonshme ditëve të fundit, ku kemi të aktivizuar me qindra faqe anë mbanë vendit, po flasim këtu anë mbanë vendit duke rikujtuar që numri jashtëzakonisht i madh faqeve të aktivizuar gjatë kësaj kohe për fake news, dezinformim dhe propagandë politike janë me bazë kryesisht në shtetin tonë Shqipëri, Maqedoninë, por duke pasur edhe faqe të cilat mbështeten, po themi kështu, kushtimisht nga Gjermania, Zvicra dhe pjesa tjetër e diasporës. Ekzistojnë shumë disa kategori të lajmeve të rreme që lidhet prej linçimit e deri te propaganda. Në këtë rast, pra, kohëve të fundit, sidomos pas periudhës së shpalljes së zgjedhjeve, kemi të bëjmë pra me shumë faqe që kanë për qëllim propagandë dhe linçimin, kryesisht të figurave politike dhe të partive politike, dhe që janë fenomene pra që janë shqetësuese, sepse pas parasysh nivelin e shoqënisë, zhvillimin e gjykimit kritik tyre, është mas tepër e vogël që arrin të dalloj pra lajmet që kanë përmbajtje reale dhe lajmet që janë të fiktive ose janë të rreme. Sociologu Artan Muaxhiri thot se kategori më e cenueshme nga lajmet e rreme janë personat me qasje jo kritike. Edhe partitë politike nuk është që e kanë një adut të madh përdorimin e tyre, sepse parimisht shkon në një korelacion të shdrejt. Pra ato partitë të cilat nuk kanë ndonjë ofertë kualitative sa i përket listave, sa i përket programit, përdorin më shumë lajmet e rreme edhe e kundërta. Prandaj thot zoti Jahiri, qytetarët duhet të kenë kujdes se prej nga po i marrin informatat dhe të shqyrtojnë besueshmërinë e mediumeve të cilat i ndjekin. Kemi edhe zyra ose mediume ndërkombëtare të përfshirë në Amerikës që kanë një besueshmëri 100% në raport me informimin. Prandaj mediat kredibile, mediat lidere duhet ta marrin rolin e tyre informues në raport me publikun, por edhe t'i denoncojnë bashkë me publikun këto lajme dhe këto fenomene që po vinë e që po rritën çdo ditë. Sipas të dhënave nga Agjencia e Statistikave të Kosovës, përdorimi i internetit në Kosovë është në rritje nga viti në vit. Në vitin 2018 azëm, rreth 93% e ekonomive familjare kishin qasje në internet nga shtëpitë e tyre në përmjet pajisjeve të ndryshme, ndërkash në vitin 2020 ky numër është rritur në mbi 96%. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.